Janar, ekzaktësisht javën e dytë të muajit janar, një fushatë e tërë në territor, por edhe mediatike, lajmëroi shqiptarët se lopët po prodhonin qumësht kancerogjen. Pra, lopët po prodhonin qumësht kancerogjen. Në fakt, u vura në dijeni nga një grup bujqish, që, me thënë të drejtën, atje ku ndodhen, në një zonë të Lushnjës, e dinë ende numrin e telefonit dhe po mundoheshin të kërkonin ndihmë kudo. Mesazhet ishin të kësaj natyre: “Zoti Braçe, si jeni? Nuk e dimë nëse realisht është ky numri juaj. Jemi fermerë nga zona e Bubullimës. Kompania e qumështit “Lufra” po na shkatërron. Deri dje kishte skemë që gjoja ne bujqit i hidhnim qumështit ujë. Çmimin e uli fare, por tani ka nxjerrë gjoja me aflatoksinë qumështin tonë dhe po kërkon të na përzërë fare. Ku të vemi, ku t'i çojmë lopët, ku dreqin të mbytemi?” Mesazhi tjetër: “Përshëndetje, zoti Erion, jam nga Bubullima e Lushnjës. Më fal se po të shqetësoj, por duam që të na ndihmosh me qumështin e fshatarëve që dorëzojnë te “Lufra”. Për fshatin e vetmja shpresë janë lopët. Të kam ndjekur në statusin tënd. A ka ndonjë mundësi të na ndihmoni? Po derdhim shumë qumësht në kanal, që për popullin është gjaku dhe vuajtja e përditshme. Më fal, por nuk kemi telefon të tjetërkujt t'i drejtohemi.” Mesazhi i tretë: ““Lufra” këto ditë ka lënë kudo radhë, për shembull, një ditë ose qumështin e mëngjesit, ose qumështin e mbrëmjes, dhe çmimi për këto ditë do të jetë nën 50 lekë. Besoj se do ta kenë thënë edhe të tjerë, se në një mbledhje pronarja e ka pranuar hapur që e merr më lirë atë pluhurin sesa qumështin vendas, dhe njerëzit mbase vazhdojnë hedhin misër, po u bënë analizat dhe nuk na i merr parasysh. Unë nuk kam prerë që në fillim të janarit, që kur na kanë thënë ndalo misrin, edhe pse e kam vetë prodhimin tim misrin dhe të vaditur. Tani nëse vërtet misri e bën këtë gjë, jam shumë dakord që të mos i hedhim më ujë misrit. Unë jam në rregull edhe me antimykotikun e të gjitha gjërat e tjera që kërkon veterineri.” Mesazhi tjetër: “Zoti Erion, na fal për shqetësimin, por jam një qytetar nga Bubullima e Lushnjës. Kemi rënë në hall të madh me çështjen e qumështit, por “Lufra” është bërë më agresive nga ajo që ti bëre problem me statusin tënd dhe në Parlament këtë çështje dhe sot ajo hakmerret me ne dhe s'na mori pikë qumështi e na la në shtëpi. Të lutem, vazhdo e ngrije këtë çështje!” Fill pas këtyre mesazheve, u jam drejtuar institucioneve shtetërore për të kuptuar se çfarë po ndodh.